sigurisht është parashikuar dhe këtë thash, bile kjo të janë zyrtare, janë të verifikueshme. Ne kemi përcjell informacion për parashikimin dhe për masat që duhet marrë në gjitha njësitë e pushtetit vendor, të cilat natyrisht janë ato që bëjnë vlerësimin e situatës, por që fenomenat të tilla si rreshjet me intensitet kaq të lartë dhe përmbytjet nuk janë të parashikueshme, saç mund të themi që dhe nga natyra e qytetarëve nuk mund të braktisin shpesh herë banesat apo ambientet e tyre sepse kanë ekonominë aty pa e parë vërshimin deri në fund, por gjithsesi ajo që është e rëndësishme në prioritet vendoset gjithmonë jeta e qytetarëve, ndaj dhe janë evakuar 52 banesa me 360 18 i lexova edhe raportimet e fundit.